Populli ka fajet, si kanë fajet politiqarët, absolut. Populli ka fajet. Se ti jashtë të kum punu dhe jashtë për paket cigare, populli quhet kama, na shujmë. E ata kejt politikën, marrin pare sa dush, vjedhin sa dush, ndash sa vjedhin, po u thojnë që tash, ku pe di. Se s'jam, as gjuhën unë se flas mirë, se i Serbisë jam që atje. As, s'kam dokumentat Kosovës. Jo, mu më dhimët Albini që ja bajnë të fiskultura. Se Albini është i spret. Albini nuk ka i korruptum. Është i mirë Albini. Nuk shope Albini. Albini frigën se njef. Po janë bo zinxhira, po kupton, për me shkatrrue. Nuk kanë rregull. Gjuna është. Gjuna pi Zotit a. Albini janë punëtor. Po ja bajnë, s'ka shka ban një njeri, a? Politika, politikë. Kur të herë se populli e don Albinin. Albinin e don. S'kam kundra asnjë politiqari, nuk kam kundra, apo këto. E mu nuk janë, nuk ka korrekt ti bëhen kejt zinxhir, kjo zinxhir janë, po mos harrojnë, populli e din, për me shkatru Kurtin. Nuk kanë rregull. S'kan rregull. Kurti janë njeri i pa korruptum.